Rikthehemi në këtë pjesë të programit për t'ju prezantuar tani një personazh shumë interesant. Ai quhet David Steele, është profesor, ka mbi 20 vjet që punon me aktorë politik, fetarë dhe të shoqërisë civile në zgjidhjen e konflikteve politike, etnike edhe fetare në gjithë botën, prandaj cilësohet si paqëtori i konflikteve. Ka zgjidhur dhe ka ndihmuar të zgjidhen me ekspertizën e tij të vlefshme konflikte të tilla si nga Amerika në Afrikë, nga linja mesme në Sri Lanka, Indonezi, nga Ukraina e deri në Kosovën tonë. Dr.Steele ndodhet këto ditë në Tiranë për konferencën Feja si instrument për paqen, një takim që ka bërë në fakt bashk krerët më të lartë të shteteve dhe komuniteteve fetare të rajonit. Për t'ju dhënë një lloj informacioni shumë të shkurtër mbi CV-n e tij, kontrata e punës së tij ka përfshirë ekspertizën me Unionin Afrikan për paqëtimin muslimano-kristian, asistimin e izraelitëve dhe palestinezëve si këshilltar, artimi i manualeve për paqëtimin historik dhe fetar për International Center for Conciliation e shumë të tjera. Ku ka një konflikt, Dr.Steele është aty. Ne nuk kemi konflikte në studio, ama kishim dëshirë shumë për ta prezantuar dhe për ta njohur më shumë. Dr. David Steele, mirëmëngjes, mirë se vjen në program, kënaqësi. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe. Thank you very much. I really appreciate Faleminderit shumë. E vlerësoj faktin që Top Channel më ftoi që të flas dhe të më intervistojnë. Vetëm unë nuk jam paqëruesi i vetëm, por jam vetëm një nga paqëruesit mes shumë të tjerëve. Absolutisht. Meqense jemi këtu pikërisht nisur edhe nga konferenca ndërkombëtare Feja si instrument për paqen, ku krerët ndryshëm të rajonit dhanë mesazhe të forta nga Tirana. Kjo konferencë është organizuar pa diskutim në bashkëpunim me Departamentin Amerikan të shtetit, po pse për SBA-t është kaq shumë e rëndësishme bashkëtesa fetare në një rajon kaq të trazuar si Ballkani? Shtetet e Bashkuara supozohen që të mbështesin këtë paqe kudo në botë, por duhet të them se edhe brenda vendit tim ka disa problematika me këtë çështje. Kështu që kur e shikoj departamentin e shtetit i cili ka bashkësponsorizuar këtë aktivitet, që ka qenë shumë i drejt për drejt për nevojën që duhet të mbështetet kjo bashkëeksistencë këtu, unë e tuar trokas. Arsyeja historike që jepet zakonisht në këto vitet e fundit në këtë rajon është se pranimi i asaj që ndodhi në Ballkan ndikon atë që ndodh në Evropë, ndikon edhe në aleancën me Shtetet e Bashkuara. Prandaj qeveria është e gatshme që të ofrojë këtë mbështetje sepse shikonte për të rëndësishme. Njëkohësisht, unë mendoj se ka edhe një perspektivë që ka shpesh qeveria lidhur me vende të ndryshme të botës në mënyrë që të aplikojë punët e veta të brendshme. Si vlerësoni ju pikërisht bashkëtesën fetare në Shqipëri? Shumë prej liderëve në konferencë morën si shembull bashkëtesën fetare këtu, normal që do ndodhte, por a është vërtet kështu sipas jush? Së pari duhet të pranoj se njëri prej vendeve të cili kam më pak përvojë kudo në këtë Ballkan është Shqipëria, kështu që nuk mund të flas si ekspert në këtë fushë, megjithëse mësova shumë kur erdha këtu. Sigurisht që lexova edhe përpara se sa të vija këtu, por nuk pata shumë kohë që të lexoja, por dëshiroj të them se në konferencë pozicioni i cili ndërmerret nga të gjithë liderët fetar, jo vetëm në Shqipëri, por kudo, është një qëndrim aspirues. Që të gjithë duan që ta shohin këtë tablo, por kryesisht e shikojnë si një aspirat, duke treguar se çfarë shpresojnë që të jetë. Të paktën nga ajo që kam lexuar, ka shumë më tepër se sa ajo që duket në tolerancën fetare në Shqipëri dhe shumë më tepër tolerancë nga çka në vendet të tjera të Evropës. Dhe pikërisht mënyra se si ka trajtuar ekstremizmin dhe parandalimin e ekstremizmit në Shqipëri, Shqipëria përbën një shembull për të gjithë rajonin dhe mbështet çdo përpjekje për tolerancën fetare. Jam gjithashtu i vetëdijshëm lidhur me disa çështje që kanë lidhur me angazhimin financiar të qeverisë për të gjitha fetë dhe cila prej tyre përfaqësohet në këto shpenzime buxhetore. E rëndësishme është patjetër që të ketë dialog ndërfetar i cili zhvillohet vazhdimisht. Kudo në çdo vend që të shkosh ka mënyra për ta përmirësuar situatën dhe besoj se kjo është vërtet edhe këtu. Por në përgjithësi vën në praktik atë që di dhe këtu në Shqipëri po vën në praktik tolerancën fetare që e vërej dhe këtu. Dhe tek bashkëtesa fetare jam i sigurt
Tashmë profesor, ju jeni qytetar i botës, kudo ku ndodheni, jeni ndjeni të zhvillimeve aty, por keni informacion përgjithsisht se çfarë ndodh, megjithatë për debatin e madh që ka edhe në Shqipëri, ka prekur edhe Shqipërinë sa i takon financimeve që vinë nga ka të ndryshëm brenda këtyre rrymave fetare në vend. Çfarë mendimi keni për këtë? Do të thënë si shikoni gjithë debatin? Besoj se dhash një përgjigje në komentin e mëparshëm. Jam i vetëdijshëm se ka konflikte, ndikimet financiare, nuk mund të them ndoshta financiare, por të paktën mënyrat se si qeveria u qaset grupeve të ndryshme fetare apo konflikti midis gulenistëve dhe të tjerëve cilët kanë ndikim këtu. Sigurisht që ka ndikime të shumta mbi politikat dhe në marrëdhëniet mes komuniteteve fetare këtu. Gjatë konferencës pati një deklaratë të presidentit të Shqipërisë, zotit Ilir Meta, i cili deklaroi se terrorizmi dhe ekstremizmi fetar lindi nga varfëria dhe kur shpresa për të ardhmen shuhet nga keqeverisja. Si do ta shpjegonit ju këtë? Do të thoja se varfëria mund të jetë njëra prej ndikimeve, por jo ndikimi vetëm. Edhe Osama Bin Laden për shembull nuk ishte i varfër, nuk ishte fare i varfër dhe imagjinoni se çfarë bëri. Pra, ka plot faktorë të përfshirë në këtë lojë. Dhe ideja ime është se shpesh ne sot kemi pozicione ekstremiste, të cilat merren në përgjigje të ekstremizmit. Për shembull, zgjidhja ushtarake mendojnë disa është vetëm zgjidhja, ose disa mendojnë mund të shikojnë të gjitha kushtet e tjera ekonomike, ose autonomia mund të jenë faktor. Ose ka dhe persona të moderuar fetar, të cilët thonë se ne nuk i jemi të aderuar pranë asnjë grupi ekstremist, megjithëse ata janë pjesë e shoqërisë son. Është vërtet problematike që ta kuptosh që të gjitha lidhjet, por cilat janë ato lidhje midis formave të moderuara dhe ekstremiste të çdo feje dhe jo vetëm të islamit. Ekstremistët arrin të kuptojnë këto lidhje dhe fillojnë të mbështeten te këto, kurse të moderuarit nuk arrin të kuptojnë aq mirë sa ekstremistët. Dhe megjithëse lidhjet ekzistojnë, ato nuk arrin të shuhen, por bëhen problematike. Duhet parë jo vetëm mënyra e dallimeve ideologjike, por duhet parë edhe një lloj shkallë ngjashmërie ideologjike. Duhet të kuptohet se ç'kuptim ka ideologjia fetare. Mua më pëlqen përkufizimi i ideologjisë, se nuk është ajo që gjen në fjalorët e zakonshëm. Përkufizimi i parë i ideologjisë ka të bëjë me idetë, me konceptet, me sistemet e parimeve, por ka edhe një përkufizim të dytë pas kësaj që lidhet me idealet dhe lidhet konkretisht me vlerat, me vizionin. Dhe mendoj se kjo bëhet shumë më tepër e rëndësishme në drejtim të ekstremizmit fetar. Louis Althusser, një filozof francez, thotë, për shkak të mënyrës se si njerëzit e shohin se si përkasin komunitetit dhe ritualet që kryejnë, bëhet kritike për të kuptuar shprehjen e një ideologjie të caktuar, dhe kjo nuk ndodh si rezultati mendimit kritik. Mendimi kritik vjen edhe si përgjigje e kësaj. Krijohen sisteme të caktuara, sepse dikush e ka përjetuar diçka, dhe kjo vlen për çdo kënd që i atashohet një feje. Nuk ndiqen argumente kritike, por vetëm në bazë të përvojës. Vetëm që personat arrin të kenë një kuptim në jetën e tyre. Mund të tingëllohej si racionale, por në fakt nuk është fare logjike. Por nga ana e kundërt ne duhet të përqendrohemi pikërisht në faktin se ekzistojnë marrëdhënie. Cilat lidhje, cilat marrëdhënie kanë ndikuar te këta persona, cilat koncepte të kuptimit kanë ndikuar te këta dhe çfarë kuptimi kanë dhënë ata kuptimeve të ekstremizmit dhe cili sistem vlerash ka pasur më tepër kuptim dhe është ka qenë më domethënës për ta. Besoj se kjo është sfida kryesore dhe është ajo që unë e cilësoj si lidhja funksionale, e cila lidhet me varfërinë dhe me çështjet ekonomike. Në qoftë se njerëzit ndihen të privuar, qoftë në aspektin ekonomik apo ndihen të shtypur politikisht,
ideologjikisht apo për çfarëdo lloj arsyeje. Le të themi, këta do të ishin faktorët që shtyjnë konfliktin që kanë qenë gjithmonë atje. Shumë grupe ekstremiste e dinë saktësisht se si ti manipulojnë këta faktorë ose në thonjza të thonë se ti mbështesin popullin. Për shembull në Liban, ekstremistët shprehen se ata mund të mbështesin popullsinë shumë më mirë se çdo agjenci qeveritare apo ndihmë huaj. Ka shumë arsye, nuk është vetëm kjo arsyeja, sepse edhe këto grupe mbështeten nga popullata. Mendoj se është një ndërthurje të gjithë faktorëve dhe të kuptuarit e qartë të tyre do të ndihmonte shumë. Dhe shumë prej vendeve po dështojnë që ta kuptojnë këtë proces. Në konferencë janë prekur disa tema që janë shumë të rëndësishme edhe sa të ndryshme ndonjëherë, po gjithsesi aq edhe të lidhura me njëra tjetrën. U fol gjithashtu edhe për një rast shumë i freskët, po edhe i nxehtë për Shqipërinë, siç ishte rasti i bujshëm i 11 vjeçarit Alvin Berisha, i cili fatmirësisht u arrit bashkohej me familjen pas sjelljes nga kampet në Siri, ndërkohë që më shumë se 100 shqiptar vijojnë ende që ndrojnë atje si pjesë e ish terroristëve të ISIS-it. Cila do të ishte sipas jush zgjidhja më shpejt për t'i riadhesuar dhe përveç kësaj, mënyra se është sfidë më vete, edhe me Alvin e kemi diskutuar, riintegrimin në shoqëri i këtyre njerëzve që kanë kaluar shumë kohë nëpër kampet në Siri. Se pari, vetëm kohët e fundit kam dëgjuar konkretisht për këtë çështje dhe nuk mund ta adresoj konkretisht atë, por mund të flas në përgjithësi për riadhesimin dhe të gjithë procesin e riedukimit. Sidomos të ekstremistëve që vinë nga vende si Siria, mund të marr për shembull vendin tim ose edhe vende të tjera në botë. Çështja më kritike këtu është e dyanshme. Të lesh personat në kampet e Sirisë do të thotë që tani po i le në një valë të nxehtë të ideologjisë ekstremiste. Njerëzit në ato kampe po infiltrohen dhe kjo përbën një prej rreziqeve më të mëdha të ardhmes së ekstremizmit. Në këto kampe ka fëmijë të cilët po ndikohen nga të rriturit që jetojnë atje. Prandaj ti lësh njerëzit qoftë nga Shqipëria, qoftë nga vende të tjera atje është shumë e rrezikshme. Sepse gradualisht këta persona do të fillojnë të krijojnë lidhje edhe me shoqërinë e tyre dhe me shoqërinë ku po jetojnë dhe do të ndikojnë te këtë. Atëherë pyetja lind, si mund të t'i kthesh këta kontakte në vendet e tyre dhe si mund t'i riedukosh apo t'i riintegrosh. Atëherë këtu do të thoja se është e rëndësishme që të shohim se si personat e moderuar të po të njëjtit grup fetar mund të kenë një ndikim pozitiv. Dhe këtu i adresojmë edhe një herë liderëve të moderuar të islamit shqiptar, se si mund të ndjekin ata qasjen më të mirë. Nuk mund të jap një koment sepse nuk di saktësisht se çfarë po bëjnë këta lider këtu në Shqipëri, por në përgjithësi në vende të ndryshme për cilat kam informacion, personat e moderuar i kanë distancuar veten nga kjo situatë. Dhe kanë po në qoftë se thjesht ju thua që më të lërë të them unë se çfarë duhet të mësosh ti dhe çfarë duhet të besosh si musliman e mirë, nuk do të ishte zgjidhja apo qasja më e mirë. Nuk e di pra se si karakterizohen krerët fetar këtu në Shqipëri, nuk i njoh, por nga vëshkimi i përgjithshëm në botë ka qenë në një rast shumë i efektshëm në vendin tim. Ka qenë një i rekrutuar kryesor i ISIS-it. U burgos, pasi u arrestua në New York, ishte qytetar amerikan. Kaloi procesin e riedukimit dhe tani punon në departamentin e policisë të New Yorkut, pikërisht me persona të cilët e hetonin më përpara. Dhe ai punon pikërisht me këta persona pasi e kanë riedukuar ata dhe pasi ai ka ndryshuar qasjen. Është e rëndësishme të kuptohet metodika e qasja e këtyre personave së brendshmi. Dhe duhet të parë se në çfarë mënyre mund të rikthehen këta persona dhe të riintegrohen.